Na kem pas shpiona edhe në luftë, edhe mas lufte, për na vinë edhe në protesta. Na shka presim, shka kem qef, na qef kem lirimin sa ma shpejt çlirimtarëve tonë. Uroj sa ma shpejt lirimin e tyne, edhe i përshëndes gjithë bashkatdhetarët, ata që kanë marrë pjesë këtu, edhe ata që s'kanë mujt, e kanë pas qef. Edhe e po është edhe i shpion që aty, po i ku largu. Dhe çfarë shpioni? Për kanë e keni fjalën? Tash, a më ja thonë dashur, edhe ja thonë se kom fort mërzi, po si Nasimi fuli, mundona. Po, në Dukagjinit. Po, na kem pas shpiona edhe në luftë, edhe mas lufte, po na vinë edhe në protesta, po nuk ka der. Na urojmë mas pari lirimin e çlirimtarëve Po, thoni, kur po e citoni shpion, për çka e keni fjalën? Është nga Kosova, nga Shqipëria? Jo, ma nga Kosova, bile komuna Deçanit. Nga komuna Deçanit. Po më stim tash asaj teme se masa pikje shkoj. Unë kam qef veç t'i përshëndes gjithë bashkatdhetarët tunë, gjithë këta që kanë marrë pjesë, po edhe ata që kanë pas qef, po s'kanë mujt, se kushtet janë asaj së Ja, vëtë për çlirimtarët. Po, çfarë emocione keni sot në protestë? Gjithno? Çfarë emocione keni? Emocione. Çfarë emocione keni sot në protestë? Emocionet s'di as me i përshkru, se është një emocion i papor, kur e dim çlirimtarët tonë, themelues të shtetit tonë, që na ndon nga Serbia. Sot nate e kem në Hagë, është s'di si me thonë të na.